Përse është e kohë të gatuaj me vaj ulliri? Vaj ullirit ka qenë në fokus të shumë kërkimeve shkencore për vite me radhë, të cilat kanë vërtetuar se është një nga ushqimet më të shëndetshme që natyra i ka falur njeriut. Ai është i pasur me lëndë të ndryshme ushqyese, antioksidues, yndyrna të pangopura, lëndë ushqyese antiinflamatore, që parandalojnë sëmundje të ndryshme, luftojnë radikalet e lira dhe ulin nivelin e kolesterolit të keq dhe parandalojnë plakjen e parakoshme. Çdo popullat në botë që ka bazuar ushqyerjen e saj tek vaj ullirit ka pasur shëndet të mirë dhe jetë të gjatë. Shembullin më të afërt e gjejmë te Greqia fqinje, ku janë të provuara vlerat shëndetësore të përfshirjes së vajit ullirit në stilin e tyre të ushqyerjes. E njëjta gjë vërehet dhe në Spanjë. Studimet kanë treguar që konsumimi i vajit ullirit në të dy vendet ka çuar në rënien e vdekshmërisë me 26%. Por çfarë ndodh nëse gatuaj me vaj ulliri? Djegja e vajit shkakton shkatërrimin e enzimave, proteinave natyrale duke sjell në këtë mënyrë rritjen e karbohidrateve dhe sheqerit, humbjen e vitaminave dhe mineraleve si dhe eliminimin e ujit. Studimet e fundit tregojnë se nëse gatuhet, vaji ullirit i humbet të gjitha cilësitë e tij që e bëjnë të ndryshëm nga të tjerët, sa u përket vetive kurative. Sipas studimeve, në çdo lloj gatimi në temperatura të larta vihet tre humbja e cilësisë së vajit. Vajrat vegetal oksidohen me kalimin e kohës, nga ekspozimi ndaj ajrit dhe temperaturës. Ky proces përshpejtohet në rastet e temperaturave të larta. Vaji ullirit ka më shumë antioksidant se vajrat e tjerë dhe përbërës bioaktiv, të cilët mendohen se janë efektiv në parandalimin e shumë sëmundjeve, si kanceri. Vaj misrit dhe vaj lulledjelit oksidohen më lehtë se vaj ullirit dhe vaj arës e kokosit, kështu që gatimi me këta është më i këshillueshëm. Vaj ullirit i virgjër dhe ekstra i virgjër kanë përmbajtje të lartë antioksidantësh. Disa studime kanë treguar madje se vaj ullirit prodhon më pak produkte oksidimi se llojet e tjera të vajrave.